Formidable, formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Perdi e kinemas duket se griset dhe njëherë nga personazhi i Zhakut të pamposhtur, i harruar në sheshin më me fluks ku projektohen ëndra televizive dhe ndodhen më me shumë objektive të kamerave në kryeqytet gjatë orëve të ditës në Parkun e Rinia të Tiranës. Kështu kujtohet dhe rinia e zonjës Edmonda Zhuba, e cila rikthehet në videoprojektorin e kujtesës së një jete plot aventura. Zhaku ka mbetë që në fëmijëri, domethënë nga momenti, domethënë duke më parë dhe të tjerët. Ja ke dalë gjithmonë. Ndoshta ka qenë një rastësia, ndoshta ka qenë një koincidencë kështu e rastit me një fjalë, por do të them që ishte tamam e koresponduar, e konvenuar si emër dhe sot po shoh që domethënë ky Zhak më jep të vazhdoj të luftoj për jetën edhe të jem kjo që jam. Udhtimi mbi gati gjysmë shekullor i Zhakut nis në familjen rastësore të shtëpisë së fëmijëve në kryeqytet. Edhe sot ruan lidhjet me ta si njerëzit më të afërt pas familjes së krijuar. Çfarë ka qenë më pozitive që kemi jetuar në kolektivitet, që do të thotë merr shumë gjëra nga fëmijëria, nga kolektiviteti, nga ndëshueshmëria, nga llojshmëria e njerëzve, të fëmijëve, të tipave. Domethënë kjo më bën që të I keni rrit kontaktet? Patjetër që i kemi rritur dhe mblidhemi. Patjetër, mblidhemi ndonjëherë, bëjmë një bum kështu. Y'a ni méchant ni gentil. Si maman est chiante, c'est qu'elle a peur d'être mamie. Si papa trompe maman, c'est parce que maman vieillit. Tiens, pourquoi t'es tout rouge? Reviens, gamin. Et qu'est-ce que vous avez tous à me regarder comme un singe, vous? Zhaku shëtit me aparatin në krah dhe kufjet në vesh. Është Zhaku shqiptar, sapo ardhur nga Strasburgu dhe ndalet fiksoj disa çaste që i sjellin natyrshëm një emocion. Janë studentët historisë tek cilët sheh portretin e të nesërmes tek e djeshmja në bisedat për lëndën e zgjedhur për studim. E ndjeshme ndaj problemeve sociale, ajo sugjeron zgjidhje për t'u motivuar kohën e lirë të rinjve dhe fëmijëve me sportin e ping-pongut portativ me një tryezë pikniku. Formidable, formidable. Kam marrë me mendimin gjithmonë për të bërë diçka, një projekt të paktën do ishte mirë për këto fëmijët në nevojë, ku të hapen dhe qendra kulturore që pak i mungojnë këtij vendi. Interneti, vim, është një dëshirë, është një luazir, si themi ne, për të kënaqur dhe veten, por dhe për të qenë sportit të jep zhvillim, të jep shkatësi, të jep reflekse, të jep të gjitha me fjalë. Apo jo? C'est pas, hey, reviens, 5 minutes quoi. Je t'ai pas insulté, je suis poli, courtois et un peu fort bourré. Zhaku në ecejaket eksploruese ndaj realitetit njerëzor dhe surprizave që ofron çasti në Tiranë, papritmës e rigjen dhe ndjesinë e familjes tek njerëzit e takuar në mënyrë spontane. Diku në një cep me personazhin e Askit zbulon dhe sozin ose të ngjashme e vajzës së saj, e cila quhet Silvi dhe banon vetëm pak kilometra në një qytet kufitar të Gjermanisë dhe sapo ka mbritur në Tiranë. E veçanta e zonjës Edmonda është kur ajo si ti parë që e riktheu tek ritakimi me nënën, origjinë e familjes së saj nëpërmjet investigimit dashamirës dhe kureshtjes së çdo fëmije për të njohur prindit e saj në Sarandë. Ja arrita qëllimit për faktin që domethënë dhe vetë kisha një kuriozitet dhe për momentin domethënë tentova dhe pse kisha emocione, tentova dhe e pash dhe e takova njeriu që donja, dejtën shumë pak, gati prej 20 minutash, më njojti e njojta, Me aromë apo thjesht vetëm me shikim? Me aromë, me shikim. Në ato momente ndjenja vetëm emocione dhe asnjë gjë tjetër. C'est qu'elle a peur d'être mamie. Si papa trompe maman, c'est parce que maman vieillit, tiens. Zhaku është e imët, e butë në komunikim, zemërdhemshur ndaj fëmijëve të rrugës, e rreshkur dhe e fortë në përballjen me sfidat e një jete plot mundime
dhe rikthehet në Tiranë për të motivuar duke ndihmuar e dhuruar sadopak dashuri pa kushte, atë që i ka munguar asaj në kohë. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables.